Lënia në harres dhe degradimi i terreneve sportive në Durrës edhe më parë kanë qenë pjesë e kronikave tona, por për fat keq asgjë nuk ka lëvizur për mirë në këtë rast. Pamjet në ekrani përkasin terreneve pranë stadiumit Niko Dovana. Siç dhe shihet, imazhi që ofrohet nuk ka nevojë për shumë komente. Duhet thënë se Durrësi për nga sipërfaqja e terreneve sportive të disponueshme renditet ndër qytetet e privilegjuara në vend. Por ajo që mbetet prej kohësh shqetësim është frymëzimi maksimal i tyre në dobi të zhvillimit të fizikulturës dhe sportit. Mbështetja më e madhe që mund të jepet sportit në përgjithësi është investimi në infrastrukturën e terreneve sportive, nga ku më pas buron zhvillimi dhe progresi në sport. Kjo pasi në mungesë të një infrastrukture të zhvilluar, sporti do ta ketë mjaft të vështirë rritjen cilësore. Aktualisht vetëm terrenet sportive në Durrës që përmbushin tërësisht parametrat e duhur të një futbolli modern janë aneksi qendror, si dhe dy fushat përballë tribunës qendrore të stadiumit Niko Dovana, ku stërviten kryesisht grupmoshat më të vogla, ndërkohë pjesa tjetër e terreneve lë shumë për të dëshiruar sa i përket cilësisë që kërkohet.